Ja kur rikthyem sërish, Ronaldo më lejo të them. Ma vjen ke muzika tek foli Marina. Atu do dilja. Më lejo të them që ndonjëherë një njeriu më acarues i mundshëm. Edhe unë jam duke bërë një gjë serioze ti je duke kërcyer. Unë acarues. Po. Pse? Bezdis edhe njerëzit, del edhe në rrugë. Kush tha që? U merr edhe lekë, u merr edhe patatina. Unë njerëj që bezdis. U merr edhe recel. Ti. Unë njerëj me dy fytyra, është vërtet kjo më kson po, jo mos e. Është vërtet. Madje un kam qenë aty rreth rrotull kur ti shkove lart në fshatin Vuno dhe ndalove të gjitha makinat që kaluan aty për të lypur. Po. Edhe bëhet të çfarë të dhan. Dëgjoj se nuk ishte lyping. Kisha ardhur pa lekë me vete? Jo më jo se lek kemi shigjer zotit, ha? Rrogat i kemi mira e gjitha këto, por mashallah. Por Albana bëra një eksperiment social. I ke pak të komentet që bën online në për Facebook, në për Instagram. Ne shqiptarët jemi zemër mirë. Po. Ne të falim dhe kafshatën e fundit. Ne të falim jetën, jetën mi, jetën mi. Lekë po, po kur vjen puna tek lekët Albana. Sa zemër mirë. Lekët është një çik keq kjo. Sidomos kur bëhet fjalë para mikrofonit. Unë dalova në fshatin Vuno. Për këtë fshat super i bukur. Kam bërë shumë kronika, shumë reportazhe, një prej cilëve do ta ndiqni edhe në ditën e vazhdim, por unë mendoja që me që jemi tek turizmi Albana ta promovoja në këtë mënyrë. Patjetër. Ronaldo, sa lekë ndodhe? Ndiqni insertin. Vunoja njihet si një prej vendeve më të bukura historike, një prej perlave të Shqipërisë, veçanërisht të jugut, ka një histori fantastike, një natyrë fantastike, por, më sakt, jam bërë shumë kronika reportaje për Vunon, është folur shumë, por unë sot ka vendosur të bëj akoma më shumë të famë shumë këtë vend, sepse ka vendosur të bëj një eksperiment social. Dihet që në jug shpenzohet shumë, prishet shumë lek, absolutisht për shërbimin paguhet dhe një vend të mrekullisë siç është jugu. Ndoshta jo për ta justifikuar këtë gjë, por gjithsesi. Përpos kësaj, unë ka vendosur t'i kërkoj njerëzve vendas, por jo vetëm, edhe ato që vinë për në jug, lek. Pra, mua sot më duhen lek për të bërë pushimin në jug. Të shohim se sa zemër mirë dhe sa zemër mirë janë shqiptarët, sidomos kur kamera është on. A mund t'ju rëkoj një nder, ju lutem. Vetëm një nder mos e kam marrë për pushime në jug dhe më duhen lek, anë ndimoni me nej 2.000 lekësh, 5.000 lekësh. Sa mund t'jabësht ti? Po ja, jo, unë po them e kamër se se shte ne shqiptarët, po sa t'kesh? Falim derit. Tani, si e ke imrin ti? Ndrit e kam unë. Unë kam dalu 20 makina, këtu as njëra s'ka, s'm'ka dhe nasi gjë. Shumë falim derit, Ndrit. Zotit a bëvdit e një mirë. Lutem, ja ka lopë që mirë. O zotrin, si jeni? Më duhen lek për pushime në jug, a keni nej 2.000 lekësh? 2.000 lekësh? Po 2.000 lekësh. Jam fukara, fshatar i varfër, nuk kam para. Në makinë këtu s'ke 2.000 lekësh? Nuk kam, jo. S'kam fare lekë. Fare? Vi nga Greqia tani sa vi. Po në një euro ande. Po s'kam se i kam. Po në një gjë për të ngrënë? Asgjë s'kam me. S'kine gjithë banane aty? Asgjë, Palatina. Falim nga Greqia janë këto, shumë falim derit. Tjene mirë. A mund t'ju bëj një pyetje, lutem, kam një kërkesë shumë të rëndësishme, nga jeni jo? Tore, të shpik. Më duhen lek. Lek? Money, yes. How much money do you need? 5.000 lek, 2.000 lek, sa t'keni? Për qa të duhen? Jam duke bërë eksperiment sa zemër mirë janë shqiptarë. Dashurin e këtë huaj? Po. Shumë okay. Që nga. Si jeni, unë isa për pushime në jug, po që ka shumë i shtrend. Jam duke pyetur shqiptarët, a mund t'japin ai lek, më ndihmoni dot me ai 2000 lekësh, me ai 5000 lekësh. Ne jemi pa gjithë për ta ndihmuar ti. Vetëm fugon sikur nga 10000 lekë ti kesh marr? Ja, ja, s'jani zot. Po na gjë për ngrën aty. Ja ku ke lokal. 1000 lekë. 500. Xhaxhi, përshëndetje. Jam nis për pushime në jug, po s'kam lek. A më ndihmon dot me ai 2000 lekësh, me ai 5000 lekësh? Se është tur para kamerës se ne shqiptarët jemi zemër mirë. 2000 lekë. Aq më duan. Përshëndetje. Si jeni? Nga jeni? Mirë, faleminderit. Tani unë isa për pushime në jug, po mora vesh që ka shumë i shtrenjtë. Më ndihmoni dot me një lek? 2000 lekë, 5000 lekë, sa të keni? Se ne shqiptarë shumë për komente thimi që jemi zemër mirë, kupton?
jemi popull bamir. Çfarë keni intervjun? Do bëj para eksperiment, a japësh shqiptarët lekë kur njëri ngel pa lekë një? Po ti do mi kthesh besoj. Unë do t'jap, po ti besoj. Po kur ti kthej? Po ti kthej kur të marr rrogën. Me kthim, dakor. Muajin tjetër. Ndaj mos stopin. Sa keni? Po edhe të vogla, s'ka gjë, 1000 lekësh. Faleminderit shumë. Faleminderit. Zotrin, si jeni? Unë isa për pushimin juk, po mora veshë që nga shumë i shtrenjtë. Më ndihmoni dot me 1000 lekë. 1000 lekë, 2000 lekë, 5000 lekë, sa të keni lekë? Sa të keni aty? Jurën zoti kalamaj. Patjetër. Jeri. I 2000 lekësh. Rof, sa ngjelle tua? Shumë faleminderit. Po jashtë. I bëm 9000 lekë, Julia. Ku do i fim birat? Po pris se ka akoma. Për në jug jeni mo. A mund t'ju rekoj ndër se unë isa për pushimin ju kaloa ndaj vllaj, edhe s'kam kokër lekë, më ndihmoni dot me 1000 lekë, 2000 lekësh, 1000 lekësh, 5000 lekë. Kthyb, na jemi ti kthyb. Po jeni gjithë tre çuna me makinë shtrenjtë, nuk keni asë 2000 lekë? Na kanë mbaruar të tëra. 2000 lekë mo vllaj. Ja, po lekë s'kem, kem vetëm euro. Po euro, s'ka gjë. Ma bëj 20 euro. Bire qavës. Po pra sa të kesh? Po 10 euro. Po dhe vynë e naftë e bërë. Ama se ne themi këshu në për komente që ne shqiptarët jemi zemër mirë, po pra të regojnë një zemër gjërësinë. Po zemër mirë, no, zemër tjere në shu. A e në syze i paske t'vi. Ore, na i lekë, do m'jepni apo jo? Jo, lekë s'kemi. Ursim, apo dhe mra pa kemë. Qa keni për të ngërën? Ursim. Ma jep. Me qka? Re, për t'ja, për t'ja. O, qunat prap. Po ndonjë gjë të mirë të paketuar, duam. Po, gjithë, po. Këto e keni marrë për njuk? Jo, e kemi marrë, jo, ne e kemi përfunduar. E keni përfunduar, po çka keni aty për shembull? Kemi pasta, kemi çdo gjë, kemi xhem. Çfarë është ajo? Xhem, don xhem. Reçel, do më hapësh reçelin? Reçelin. Faleminderit. Ky më mjafton. Të tjerat mbajeni për vete. Përshëndetje. Jam duke kërkuar lekë. A mund t'ju rëkoj një ndërë më? Ju, ja quna të mbrapa. O quna, një sekundë më quna. Jam njësë për në jukë, kam gëllë pa lekë. Me gjithë të makinë, ma jepi 5 ma lekë. Ma jepi 5 ma lekë, shpër në jukë. Po të lutëm se ke gjithë të makinë. Do më ndimoni me diqka? Jam njësë për njukë dhe s'kam kokër lekë. Am ndimoni me ne i lekë? Sa do? Po sa të kesh? 2.000, 5.000. Se thuhet që ne shqiptarët jemi zemër mirë, se ka të trafik mbrapa. A keni ne gjë? Pa tjetë. I kam bletja 10.000 lekë dërë tani. Po me 12 dhe bënë shë okej. Trujt zoti, falim të njërit. E më që të co, që të co. Po si më Ronaldo, 11.000 e sa mlodhe? 11.000 lekë. Dhe nuk na ke dhënë një kafe gjithë këto ditë? Po dash Recelin pra. Recelin ti e di që unë nuk i haj ëmbëlsirat. Po çam duhet më Recelin, unë do lekë valla. Lekë me patatinat. Kafe duhet të më paguash. Po. Do të ti merr ti do të eksperimentosh me të tjerë sa japin, ndërkohë ti bëj prap marr Julion kamerën fik. Jo, jo, unë dua të dal vetëm te kjo. Ti eksperimenton me të tjerë sa do rëdhën në si, ndërsa ti vetë s'na dhe asnjë. Jo, Albana kemi pasur shumë punë këto ditë dhe unë kam qenë i hutuar. Mi jep tani. Pas emisionit se kam harruar portofolin tek dhoma ime. Po para se të ndrosh mendjen, unë mendoj ta mbyllim emisionin dhe të shkoj të marr lekët. Po më po, do të thonë mbyllim emisionin, herë marrim lekët dhe ne do të shihemi sërish nesër në orën 16:00 sërish. Në orën 18:00. Sepse je pak i hutuar, në orën 6 ka shumë pikë të dobët lekët edhe sa ngatrohet edhe me fjalët e vet. Mendoj të ikit të fshë portofolin në orën 6 pasdite ose më saktë në orën 18:00 në ekranin e radio televizionit Ora. Mos harroni të na ndiqni në Facebook me emrin Ora News, në Instagram RTV Ora dhe Ora Verore, Ora News.tv, në YouTube Ora News emisione. Jemi kudo, mjafton të kërkoni Ora News në çdo aplikacion, në çdo rrjet, do ju dalim ne patjetër edhe Ora Verore. Puthje për gjithë ju që na ndoqët e për sot, që ju që do në ndiqni dhe nesër. Shihemi sërish nesër Albana me të tjera surpriza. Të tjera, interesanta.